Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan. Do të kemi pas pak të ftuar në studio një çift shumë interesant. Nuk janë burre grua, sigurisht as djalë dhe vajzë, janë gjyshe dhe mbes. Në fakt gjyshja është një personazh e cila vjen për herë të parë në studion ton. Është një gjyshe e cila është bërë publike në fakt vetëm së fundmi, por me daljen e saj pikërisht në festën e fundit të tetorit të Halloweenit, e veshur si Audrey Hepburn, ajo fare mirë mund quhet si gjyshja më fashion, më cool e këtyre ditëve. Do të vi sot me mbesën e vet, se cilës ka qenë ideja për ta shndërruar atë në ditën e Halloweenit si një diva të vërtet të kinemas, do ta mësojmë pas pak sa po të vinë këtu në studio dhe sigurisht të na njohin më tepër edhe me raportin që ato kanë me njëra tjetrën. Ajo si gjyshe ka 7 përmbesa, po me sa duket ajo është mbesa e vetë e preferuar dhe më e madhe ndërkohë, ndër të 7-të. Ndoshta këto gjëra deklarata le ti bëj vet kur ti jet këtu sepse na mërziten nipërit dhe mbesat e tjerë, të cilët ndoshta janë të gjithë duke na parë në këtë moment. Kështu që pa humbur kohë, jam me sigurt që do të kemi një super bisedë sot me të ftuarat tona. Presim gjyshe Violeta Grecën dhe mbesën e saj Kiara Titon. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Ose gjyshe Leta ndryshe, eje dashur. Mirë të jetë dhe Kiara. E po Kiara prandash vajzë ka që bukur se ka një gjyshe ka që bukur. Dardha bje në dardhë. Dhe ju jeni shumë të mira, keni një publik shumë të mirë, të mrekullueshëm. Edhe rrugës ta. Dhe të duam shumë. Të falenderoj. Rrugës ta mos më thonë në plan. Jo, e ka marrë do më ndjen për sot, e ka marrë. Rrugës më tha që nuk shkoj në klan, po nuk i qova një buqet me lule rudinës dhe ka zbritur ta ka bler vet. Falenderoj shumë, je shumë e mirë. Ja. Gjyshet me ato detajet e veta, të kujdes pa që sarrojn kur. Falenderoj shumë. Kaq elegante një gjyshe, kaq elegante dhe në stil. Në fakt, komplimenta. Kiara, do t'jesh shumë krenare besoj për një gjyshe kaq fashion në botë apo jo. Në kohë të Instagramit që jetojmë tani, ta kesh edhe gjyshe gati gati fashioniste, një modele perfekte për ta veshur me gjithçka është sot në treg. Ka përshtyen gjithçka do të rinde shumë mirë. Po, dhe fakti interesant është që për gjyshe, si ka marrë edhe këtë pjesën e të veshurit, të pjesën e të bukurës, kjo ma ka trashguar. Nga gjyshja. Sepse, po, nga gjyshja, sepse edhe kur ka qenë re, gjithmonë e ka patur atë dëshirën për të bukurën, dhe gjithmonë ka shkëlqyer, edhe në fotot që do të shihni. Do ta nxjerrim gjyshe Leta, do ta zbulojmë pak atë videon, sepse një pjesë e teleshikuesve ndoshta se kanë ndjekur për Halloween kur Kiara të sugjeroj, apo ishte ide e jotja dhe Kiara ta realizoi dëshirën për të veshur si Audrey Hepburn. Ne këtë do ta zbulojmë pas pak kur na tregojnë të ftuarat tona, po le të shohim pak videon, videon e Halloweenit që Kiara Tito ka postuar në akauntin e saj. Le ta ndjekim. E nëna ime për këtë vit ka shkallur, është bërë Audrey Hepburn, ikona hollywoodiane. Po sot pra është. Gëzuar Halloweenin, thuaj pak. Gëzuar Halloweenin. Qa ke për të? Kaj, qa do të imi menë? Të pëlqen vetë ja sot? Pëlqen shumë. Më ka vesh mbesa, më ka bërë rrëm fare. Më ka bërë si ato aktoret e... Qa që e në Hollywoodit? Do qesh më dajë. Është kaq e bukur kjo video dhe jo më kota, me njerë tërhoqi vëmëndin e të gjithë, sepse ishte shumë e veçantë, apo jo? Gjyshet, kemi parë, sigur, gjithmonë gjyshet duke bërë byrek, duke bërë punët e shtëpis, të dashurat të mira, apo kaq fashioniste, kaq elegante, me thënë drejtën, edhe si Audrey Hepburn, që është besoj unë nga ato të ajkës fare i takojnë, kështu që... është emocionuar. Me shumë dignitet, me shumë dignitet e mbaja të fustanin, si Audrey, edhe stilin. Njerë mendoj që nuk do t'i bënte, pas ta i thashti elegante, do të bëj që të shkeme të, se i faktikisht ka qënë fustani që veshi mi kesha i me Liesa Gjaslani. A veshi për Halloween Liesa? Po, e veshi e para Liesa, dhe më pas thash pse jo dhe Leta njerë ta festoj ashtu si që duhet Halloweenit, të vishet si një nga aktoret më të famshme. Po ishte dëshira jo dhe të para ashtu, sepse gjithmonë e ke parë si gjyshet bukur, apo ajo ka reflektuar gjithmonë edhe e ke ndjerë që ka pas një peng për të veshur, për të shëndëruar njerë si një diva? Unë, Rudina, kam edhe vetë gjithkohon
dhe në moshë më të re, e kam pas qef të bukrën, të mirën, të shkurtrën, të gjatën, do më thënë çdo lloj të veshjes e kam pas shumë qef. Edhe kur vishet Kjara për emision e këshu, do të shikoj dhe njerë vetë, pasaj do edhe nga shumë mirë Kjara. Ose ke një defekt për shumë më të voglë edhe... Tani mos gënjeftu se përgjithsisht më kritikon në veshjet e mia. Nuk është asnjëherë dakord që... Dhe kritikoj, po, Ana. Po nuk e dha mendimin, do më thënë atë kritikën, nuk i quhet. Po mirë tani, personazhi që veshi, le të themi ishte koincidencë shumë e bukur që ishte pikërisht kjo aktore, që Liesa pas ka pasur më herët, sepse duket sikur e ke menduar fikse, nëse do ta vishte si një personazh, do i shkonte kaq shumë Audrey Hepburn, kështu që koincidencë shumë e bukur. Po, komplimente për linjat, komplimente për linjat. Duam sekretin tënd të bukurisë. Faleminderit. Duam sekretin tënd të bukurisë. Faleminderit, Rodina. Cili është sekreti i bukurisë? Si ka mundësi që je kaq në formë? Faleminderit. Po unë gjithmonë kam vetë atë. Është edhe pak genetike, kam përshtypjen, sepse Leta nuk është që tregon ndonjë kujdes të jashtëzakonshëm. Jo, jo, fare prandaj. Edhe kur vjen puna, ushqim goxha, Rodina. Po, që nuk e nuk kurse kujdesesh për masat. E kur vjen te çëm në vetë, po më çaha. Ti nuk ha një fare. Jo, edhe më 4-5 feta tani në bukë. Po. 4-5 feta dhe ke ndërkohë këto linja. Farfatit, farfatit. Edhe kur vjen puna, një ndaj mirë këtë madhe, që jam po edhe që nga më stoperoza dhe thot, këtë trup që i ke ti po çahati. Nuk ka fare. Doktor, 5 feta kam grëmbrëmi tash njëri. Edhe kështu që më kanë njarë dhe në besa dhe dy vajzat, vajza e madhe mama e Kjarës njërë është. Më ja sa duesh, gullesh në të dhe. Je knaqur me besën e madhe që është ka që bukur. Shumë, më unë këta e kam rritë për vetë Rudina. Që në fillim dhe më venditën që kjo ka dhe në materniteti, unë e më shoj që se këta e këshin parë, edhe kemi pritur dhe kam qurë, dollë dhe bjera gotës, gjyshja tjetër e Nëna Maria. Edhe morën para durë të dyja nga materniteti, taksi prunë në shtëpi të dyja. Dhe që atë ditë nuk kemi ndarë më. Do me thënë dita e lindjes kësajt, edhe sot 26 vjeqe, mu i qa ke bërmend, i them, sa do më qosh dhe mua, ti sa vazhdo, them, gjej një shok një jetë. Do të marrë gjej dhe shoku, se e rrë është të kohë me mua të ne. Kako, do të gjej dhe shoku në shumë e rekë. E, po, nga jo bëjmë që ka, dhe me qëfar do besh. Po, Lita, në profesion, qëfar ke punuar? Në profesion, kam marrë shkollë mjekësore në Korsh, 4 vjetë, 3 vjetë këshu dhe një në stash. Po? I fermire mami, kam punuar mami gjithë 35 vjetë, i fermire mami. Po? Në... Fillimisht kam vajtë një zonë të lushin. Këtu të shojmë të re fare. Êshtë kjo periuda? Po, kjo është periuda e shkollës. E shkollës, e studimeve. Po, isha me shoqen. Po? Edhe kam vajtë me një fshatë lushins. Ishim të organizuar atëre dhe në tesan. Edhe në qonin atje. Po ishte puna me vështirë. Edhe kam punur atje 3 vjetë. Ku atje u lidha, fillim ka vaj duke qarë, pasaj u lidha dhe me i qunë atje, bashordi që kam sa. E pas ke marrë me dashuri, do me thërë. Pas ke marrë me dashuri. Po, e ka marrë me dashuri të vërëvarit. Mirë, po si u njote, mbanë mund po a i që punë pënd atje? Tani, a i fillimisht ishte në shpinën kulturës, ati ishte një qendër këshu. Edhe ne ishim të gjithë nga Lushnja, dhe nga qyteti, ishim fshatra shumë të varë pra Rudina. Momenti parë. Shumë momenti parë, që e ke parë, që e ke takuar. E kam parë atje, pra organizuam një koncert këshu, grupe artistike. Ne të vajtër gjithë kishim me shkollë. Këj ishte me Fyza Monika atje, ishte dhe përgjese dhe organizante. Se pasa i ku u vesh u shtarak mës një viti. Edhe aty pësaj u njohëm, u katranosë. Po jo u katranosë, do t'ju e ndritët, e ndritët. Kriva t'ju familje të bukur, me familje plotë, një prevevesa sot. E ndritëm, kam një blajnë e 4, a je shumë fanatikë, Bilen Tiran, gazetar ka qenë. Edhe tha mua qenë, më vjenë në maternitetë edhe mba se kështë e marrë veç qikë, ju nga mua nga tjerë, nga një dialetezës timë. Tha, ti qa deshe këtu, tha, erë dhe duke qarë këtu, tha, zdo ti këtu në përto fshatra këtu, tha, e, ne se vëzumë më grimë me 82, më ndenje një muaj jiku nga shpijat në atë, ki një qamë në aty. E, këshu ka shkur një, dhe pas taj... Ko e stuhishme, ko e stuhishme për ty, apo jo, për ama? Po, po, po,
U bërë rudina pastaj. Dëmë sigurit në gjitha, atë që desha mora. I kam bërë të gjitha, po, atë që desha. Nuk ta themi që desha, atë që desha mora, edhe u realizua jo dëshirë. Dëshira e parë ishte e punës, e zanatit profesionit. Po mirë më thuaj, pse sot jeni si Macja me miun të dy, kur jeni marrë me dëshmi? Tani mosha bënd vetëm, bënd vetëm mosha tash. Ai, gjen shkakun që vetë grisa në qipon, përgjësi bashortët në këtë moshë këshu. Edhe kam barur, thash ajo shkolle, pastaj kam punuar në maternitet aty, si ishte zona shumë e vështira. Gjeje vetëm një qere, edhe një parle edhe kalë. Për televizor, për televizor. Nësa ne kishim lindje, unë kam punuar në maternitet, Natën, ditën. Me gjitha të të kemi në një foto aty duke pirë birë me shoqët, ajo foto duke të sikur aty vetëm keni bërë qefë në do vita. Jo, jo, aty kam në korqë. E shtë korqë ajo foto, ja mund të asilim. Ja, sa e bukur është kjo? Po mua, pëse më thua më spi bira? Jo, po kur dhjen kera, veti paske pirë. Paske pirë në një birë i dhe më në... Paske pirë... Po i ke bërdi këto qeve, pësë mos të bërdo. E sotë, po e bira së të zinë. Po këto rinë të sotë, më jo, birë, po. Qas po bëj me, thata, qas po pirë. Po kjarën e kemi nga më të mirat. Kjarën e kam, si shpirët e kam, po ama dhe vrejtet ja bëjnë në njerë, është e mirë, po. Qëpar vrejtet është për shumë për në njerë kjarën? Ha bukë për shumë, nuk dhe kur da, nuk i ngreve ato në tavoli, pëllja, dy e si pëllja. Po fa e shini se... Të bëjnë që shumë pusht të pje. Unë e mëso se i bjen, më bjen kejkë të mëna, se shë lodë, më bjen nga emisioni, bjen këte, bjen ma ta. Po që kjo e do, ti ju të plasës, po. Më ke mësuar ti keqë, po kritika më e madhe e letës është pëse nuk ka gjellë. Po, erdi jam ata një tre muaj. Se ka në Itali. Kur erdi nga Italia, i të shë kjo mami bëkte, be e vjetë po shta e, o të lungë të të shanë në blerëta, sa mirë të po e be, be e vjetë po shta. Kjara, cila është një këshilë që ta ka dhe në gjyshe e o të gjithë jetën, që ti e mbanë mëndë, që kur ke lindur, dhe që në kujtimet e tua më të ershme, di që e ka pasur diçka merak, një gjyshe që ta ka thënë gjithmonë. Brezi gjysheve tona kanë edhe ca të mira, edhe ca të këqija. Domethënë fakti që e vrasin shumë mendjen se çfarë do mendojnë të tjerët, mund tjetë edhe keqe edhe e mirë njëkohësisht, por këtë gjë e kam patur gjithmonë në vath në vesh, dhe më thënë ki kujdes, i e matur dhe mendoj mirë gjërat që ti bënd dhe që ti thua. Dhe kjo gjë mua më ka shërbyer në shumë aspekte tjetës time dhe këtë gjë e kam vath në vesh, si shkam dhe këto vathët që më ka dhuruar Leta. A, vathët ti ka dhuruar gjyshja, po, dërsa kjara më ka dhuruar një vonaz. Osa e bukur që më ka dhe vonaza, të dyja shumë të bukura. Durata të shkëmbyra dhe që i mbani në kujtim të njëra tjetër, në kujtime nga njëra tjetëra. Unë pa kjarë nuk bendo të rundina, jo për në një, po do më thëmë mbushet shpia, se ne dy, unë dhe bashorti, kam dhe vajzën tjetër me dy fmi, edhe kënaqe me këto ndarke, kur vinë këshu. Se kjarë apritrit i ka në Itali, këshu që këtu është me gjysha, në? Jo, jo, ato i ka në Itali, tani... Mirë, kemi përgatitur një kolazh me disa foto tua, ja, që të hershme, kur kjarë ka qënë e vogël, bebe, kur ti e ke mbajtur në kra. Foto të ndryshme, gjysha dhe mbes, le ta shojmë. I am bërzëri gjyshet, kur gjarjen ma tregon, e letë dore sa ja, mi kryem redaton. I am bërzëri gjyshet, kur gjarjen ma tregon, e letë dore sa ja, mi kryem redaton. I am bërzëri gjyshet, kur gjarjen ma tregon, e letë dore sa ja, mi kryem redaton. I am bërzëri gjyshet, kur gjarjen ma tregon, e letë dore sa ja, mi kryem redaton. Ishin shumë të bukura fotot, videoklipin, ndërkohë që ne mund t'i risjellim, ndërkohë por t'i pasur gjatë bisedës sonë, sepse një jetë e tërë bashkë.
duket sikur gjyshja është paqë e rëndësishme sa dhe prindrit njëtën tënde kanë shumë e lidhur Kiara. Patjetër. Jo? Tek fotoja e parë i Sertit. Do të thotë gabim që them këtë se prindrit janë prindër gjyshja, jo, ka qenë shumë prezente. Ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë, domethënë nëse ka një person që ka pikë të dobët në jetën time është padyshim gjyshja. Por duhet të përmend edhe gjyshe Nëna Marien, e cila janë të dyja. Po, janë të dyja, dhe është dita që un kam dalë nga materniteti. Me Nën Marien kemi jetuar dhe përjetuar momente së bashku kur un jetoja në Lushnjë ato 2 vite, por më pas u larguam nga Lushnja, erdhëm në Tiranë, por gjithmonë shkoje, takoje, vizitoje edhe e dua shumë edhe atë. Dua ta përshëndes nëse është duke më parë. Gjashmëri kam shumë me Nëna Marien, do me thënë me njerëzit nga ana e babit. Kjo ndjenë më shumë nga ana e... Po, teatit. Do me thënë nga ana e babit kam më shumë tipare. Dhe nga në teatit, më shumë, nga njës ka nashë. Por ti mos u mërzit, prap dhe ti. Jo, ja, që më kënashë. Po, mund mos marri një tipar kështu të dukshëm e njerë, po unë jam e sigur të atë stilin, elegancën, nuk ka si të mos e këtë marrë nga juve, se duket. Po, por ju shikon të duja të bashkë, ta një është e pa mundur. Mos e mendosh, ja sa bukur jeni këtu bashkë. Nëse do të hapje një account, do të hapësh një account gjyshes, se kam përshtypjen gjyshja. Patjetër, tani që doli të ke preferuara e saj Rudina. Ka emocione fare për të folur në publik, edhe e bukur, po i pëlqen të vishet bukur me stil, me perla, me gjithçka, kështu që të tregoj një histori patjetër, të tregoj një histori shumë të lezetshme. Në kohën që unë nisa të punoja në Klan, para 3 vitesh, Leta gjatë gjithë kohës më thoshte, o zot, e kam ëndër të ftoj një Rudina që të flasësh për emisionin tek Rudina. Kam dashur po. Rudina dhe të kam dashur shumë dhe kaloni ditët. Ne kemi çdo orën 5, na kanë një përshafi për gjithë gjyshëri dhe gjyshët që na shohin në këtë program. Na ndjeki shumë. Po. Dhe kaluan ditë, kalonin ditët dhe Rudina ende s'po mëftonte. Megjithatë mëftoi më në fund edhe shkoi. E lu patjetër me gjithë të ftuarit edhe pas asaj, domethënë. Dhe shkoj dhe i them Letës, Leta e lumtur, emocionuar, mëftoi Rudina, i them kjo. Mbaroj të ftuarit Rudina dhe të mori ty. Se është gjithmonë, do me të ka. Jo, ne Kjarën, nga Leta, gjyshe Leta, e kemi pasur gjithmonë të ftuar, Kjarën. Ne pasir, e sërë ka bërgjera të e kam fjallë që është pak pesimiste, ka të shuar. E kam pesimiste dhe këshu, për ta shunë një këte. Në ti kërkon më të mirën nga vajzë. Se më rinë, apo jo nga mbesa. E ke besën ka ishtë të mirën, apo jo? Më të mirën, më të mirën. Qëfar këshilla shje mbesës tip në lidhje me këtë profesionin, kur e shenë ekran, për shumë, qërë i thoje? Në lidhje me profesionin, unë gjithmonë e kam pas aman, Kjara, dilë e regullë, dilë më ledzo sa më shumë, dua të jesh veshën të kesh të mamë të mirë, të paracitshme që si Rudina. Në Rudina. Si që delë gjithmonë Rudina. Se gjithmonë ka një krasi. Si gjyshet e kam pas gjithmonë mirë punë. Edhe gjithë gjysheve u them që të shkoj mirë me mbesat e me një pojnte, sepse unë shkoj shumë mirë. Kam 7. Edhe ne si një për mbesa, për gjyshërit themi sa mirë që i kemi, e lumë ne që kemi gjyshërit e mbesat, lumë kush është rritur me gjyshër e me gjyshër praktikisht. Për këtë kohë që ka ardhur Rudina. Jo, po është shpatë, është lumëturia, po jo, një fëmija, fëmiria e një të vogli është shumë e bukur nëse ka dhe gjyshërit aty, apo jo? Po, i kemi dhe në qik të larguar më tepër dhe... Vetëm këte kam aty, se tjeshtë janë. Janë shpërndarë në përbotë. Ke mira këtë pjesën, e tham që është e re Kjara dhe ka ende kohë shumë për para, sepse sot ka ndryshuar kohët, nuk është në zinë kohën duaj që ka ndryshuar, jo, jo, dhe 25 vjeqë, sot ka ndryshuar kohët. Ani unë në vitë jam artur 23, vajza, mama e kësaj 18 fare. E po është që vati nga njerë. Dhe them unë tani, mama e ajote 18, e më di po vaj këtë 30. E po shumë e re, shumë e re, dhe 18, nëse se ka gjedur njeri unë e dur, s'ka pësë të nëzitohet. Nuk duham leta thëtu, unë do shikoj karirën. E vete unë e putën, ja, bravo, të më të shikojmë. Nuk të do njëri, të më këtë të lidhë e shqitani, shikojmë, vazhdo. Vetëm të kesh punët, kur e shkjoj qeshu në shpi, unë jam që flutur për gjithë gjerat Rudina. Edhe prindrit nuk i ka thy, dhe unë ndinë qik shumë që e ka vetë nevojshme. Kjera ti të regonë për shumë kur ke një histori, një njëtë pëlqen, një dalë me gjyshën, se është gjyshën që besojë është si shoqë. Gjithmonë i kam të reguar, gjithmonë, do më thënë, këtë edukat më kanë dhënë edhe prindrit, edhe gjyshërit, që çfarë do lloj gjëje të kesh, duhet ta flasësh, sepse kjo ndihmon shumë. Më thënë, njëtë më trajton si shoqë,
por edhe të më kenë të afërt, edhe të më japin edhe kritikat edhe gjithçka tjetër. Edhe këshillat e kritikat, ndash për mend, ndash për mend. Në të një vijë mesme, është shumë mirë gjithmonë. Mbrëm ti besoj ke ndjekur në televizionin Klan, filloi programi më i ri, Zemër Luana, që urojmë shumë suksese, dhe aty ishte i ftuar një këngëtar, Butrin Timeri, i cili foli pikërisht për Kiarën, ë? Edhe tha që kemi qenë miq të mirë. Çfarë tha Gjyshe, ndoqe? Po miq, miq kanë qenë dinamik, do të thjesht. A? Se nuk kishte folur më përpara të bëri lajm sigurisht diçka e tillë. Ai punë. Ha? Po miq kanë qenë. Po të erdhi keq që e kanë ndërprerë, ë? Ka jo, fare, fare. Jo, atë person jo fare. Mm-hmm. Nuk pati në lidhje sigur ta kishe serioze në lidhje kështu që... Po si më se kishim serioze. Pas ka qënë serioze, do me thënë. Shiko... Për momentin... Varet... Asho kemi qënë gjithë një, dy, tre... Jo, ideja është... Nëse ndërton një... Përgjithsisht, tek vetja ime, një mardhënje, e kam quajtur gjithmonë serioze, sepse nuk është i kam hyrë diçka e për të qenë. Nisem gjithmonë me dëshirën më të mirë. Nisem gjithmonë me dëshirën më të mirë. Serioze ndoshta ngjan fjalë shumë e madhe, por që është një marrëdhënie normale, domethënë. Kështu që nuk është. Ah, çfarë mendimi kishe ti Leta? Nuk kishe mendim. Zero. Po gjyeshja të pyeti pse u nda, se praktikisht i lloj përgjigje u dha dje, që ti është undam, pa një arsye, po gjyshja e kishte me rakë të pikë. Shiko, gjyshja normalisht ka mësuar edhe nga portalet, ka lexuar gjithkohës dhe sigurisht që do më pyeste. Por jo, nuk është që kanë ndërhyrë shumë, gjithmonë kam patur besim tek zgjedhjet e mia dhe tek jo çdo gjë që nis duhet të përfundoj, kështu që gjithçka mund të ndodhë rrugës, edhe absolutisht është shumë normale. Është normale, kështu që nuk e marrim për keq dhe nuk është që më kam pyetur. Sot ka ndryshuar dhe sot flitet normalisht për një raport me gjë që ka përfunduar kur bëhet fjala edhe për personazh publik që bëhen deklaratat. Çfarë këshillash i jep gjyshja Kiarës në lidhje me gjetjen e njeriu të durt? Si duhet të jetë ai me cilin Kiara të vendos të lidh jetën? Them të jetë njëri serios. Me shkollë, ha, thua e pak të sekret. Shkollë, unë e kam pikë dobë, parë në shkollë, se pa shkollë nuk kam bukë sot, asë me një vend, s'ka me ashtu. Por e para shkolla, e dyta serioziteti, njëri u tjeti e regullt, këto, këshillat e tona. Ta doj, bitë gjitha, po, reciprokisht, pa tjetër, dhe tjetë po, një një fort. Ajo shkon pësa gjatë rrugës, ajo... Sepse dhe ju të tyve, dashuria ju lidhi fort me bashkëshortin, ajo ju mbajti për gjithmonë, apo jo? Që ndjenja dhe tjetë shumë fort. Shikimi pësa jesë gjatë rrugës, e dashuria e gjithë to me në adhesin, gjatë rrugës pësa si do shkojnë. Se në fillimisht, po unë... Kam pasi për më betë. Unë dua që Kiara vërtet edhe uroj me gjithë zemër që Kiara t'ia plotësoj dëshirën edhe gjyshes, por rreth parë për veten e vet, ëh, të gjejë njeriu në dur, po të mos vendos asnjëherë përpara se sa të jetë momenti, pra kur ti je i sigurt dhe e bindur për një njeri të përshtatshëm. Po ke ende kohë tham edhe njëherë, u shumë e re akoma gjyshe Leta, kështu që ka kohë, mos ja kthejmë edhe këtë në obsesion. Ai është e fokusuar te karriera. Jo, dhe shumë mirë bën, ka bërë shumë programe gjatë kësaj kohe, i ka realizuar shumë mirë, edhe si autore programi, Kiara, jo vetëm si prezantuese, kështu që ka bërë punë shumë të mirë, kështu që bravo. Bravo Kiara. Unë atë i them gjithmonë, vetëm karrierën shikoj një për njerë, se aty... Po tani ti thua dhe këto gjërat e tjera, po... Po i them unë, po i dua dhe... Kiara, mami, është e kënaqur për këtë raport që ke me Gjyshe Letën? Pa tjetër, që është shumë e kënaqur dhe është e qetë mbi të gjitha, që jam në duar të sigurta. Sepse dhe kur zbres shkallët e pallatit, nëse duat bëjnë i veprim që nuk dua, do me thënë kam gjithmonë kamerën e fshetë këtu, që më shetë e dritarja. Gjyshe Leta është e babajt, nga babajt. Po, jo, është nga mamaj Blerinës. Që ajo është e kalën në duar të nënës së vetë, unë besoj që s'ka që të cimët madhe. Rodina, kur vim, bëngë shumë darkë. Ta një mu ple me këte la në kanë të shpia. Po, e marë të shpia, shukëm televizorë të dyja. Shukëm televizorë të dyja dhe rinë të dyja, shumë mërzit edhe vetëm këshu. Ose kur i vinë shoqet jam shumë e kënaqur, se them, ndryshe shoqja, edhe unë, ke dritarja, jam katë parë këshu, edhe shikoj kemë dhe bam bam, e rrdi kjara, themë, se rritë diri bonë sa mbjen kjo rritë. Me hapë të dera. Me hapë. Po, me hapë atë kësajt. Unë, s'ka njëri tjetër, kjara, themë, unë edhe, në një ngrimi hapë derën e jashme aty, para se të vi kjo.
Në njërë thotë kjo përbiru në leta, po mendja është atje të kjo. Gjushja, ka që energjike, ka që kam shumë të regu. Unë mendoja që kjo do kishte emocione, po... Jo, është fantastike sot edhe po e bërë shohën e vetë, e mori gjithë vëmëndjen, jam e sigur që nuk do arrohet letë. Gjyshja e Kjarës, mirë, kemi një mesaj surpriz thot, nga njeri që është shumë i shtrejnë për të dyja jo. Ta shojmë cila është? Ja, ta shojmë pak. Mirë dita Rudina, mirë dita të gjithve. Nëna ime shtrejnë, të uroj gjithë të mirat, të jesh mirë me shëndet, të dua shumë, je gjoja me shtrejnë të imja, dhe të përshëndes. Kjara të dua shumë, ju përshëndes të gjithet dhe shpresoj të shihemi së shpejti. Më mungoni jashtë mase. Ju pus, Rudina e shumë e mirë. Miru pafshim. Rudina e shumë e mirë. Ishte mamaja e Kjara Titos nga Italia, pikërsh me këtë surpriz, mesaj surpriz, por ndërkohë edhe vajza e Gjysheletës, e cila e përmaluar shumë të mërë mali për shumë, ta, shumë, për jonë, shumë, shumë normale. Ne, unë kam dhe djalin me tre fëmijë andej, dhe kjo janë nga 4 orë lak njeri me tjetrin, edhe kur vete ke djali, vete vete kjo. Dhe shmallë. Shkon shpesh. Nuk të pyta pak për stilin e veshjes, para se të vazhdoj me të tjera që kemi përgatitur, e ndihmon, e orienton të Kjara për të veshur, se dhe ti e marrë me modën. Pa tjetër, veshja e sotme për shumull është ekskluzivisht e ideuar nga unë. A, ke ideuar të veshja. Por dhe me aprovimin e letës, normalisht, se ka gjithmonë diçka për të. Shumë klasi, shumë bukur. Ndërkohë vetë cilë stili që mban zakonisht? Imi? Po. Po thosh. Unë anori nga të ngushtat edhe pak të shkurtra. Minifunde, të pëlqejt, deri te gjuri. Po, ashtu i kam bajtur, që ditën, po të fush që kam bajtur në shkollë, pasaj këtu gjithkohë në rria, se ndryshe ne ishim akomatere pa u ashtu, të vejgjil ishim moshat ashtu. Edhe gjithkohë në edhe në shpi, kisha qejt, më pëlqen të çdo gjë. Dhe ashtu e që dhe kjo televizionet më pëlqenin shumë, më hapësirat me njerëz publike, kështu. Të çdo gjë kam qenë shumë me shkatët për çdo gjë në jetën time. Edhe deri sot në punë kam qenë shkëlqyer fare. Nga fshatin qytet për bukuria si, tjetë. Si infermire gjithjetur, unë besoj që kërë që kërë kam në njërë së murë, në një gjithëpërë, kam punur ma mi. Si pasu fri nga gjithëpërë atë besoj, unë ta kërë gjithë infermire. E kam pa atur, por jo me dora letës ka që ndorë shumë e letë. Kam pritur lindje të papara Rudina, me shumë vështirësi. Në fshatë vetëm isha unë, kisha dhe një sanitare. Më vite gruere me dy binjake, rekomandoni për në lushje, me qa do ikte, duke ditur e kam konstatuar gruan që në 4 mojshe, që kishe 2 binjak, e kam njësë në lushën ke dialitezës që ishte mjek në maternitet, edhe i tha, qarë ka thënë leta, je të mamë të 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 të. Pastaj më nërdi për lindje shkoj, i thoshe ma te, kontrolojnë një shpesh, ku ka punë sot më rëvdina mjekësi, ashtu si që kemi ne, në ndihni vaksinat për bukuri të fëmijë, në për familje, në për shpia. Do më thënë e kam pas shumë pasion. Po nga një për i dhe mbesat, ke pritur ndo njërin gjatë lindjes? Nga të mitë nuk kam pritur, po se ato ka linda një nga Italia. Po kam pritur punetërve. Të punetërve? Të punetërve. Kisha vjerë në Mërudina, ajo, kur ishin nga të shtazanë në punatat, ajo të shte, mosikë, vinin mujnë, të shte, jo, mosikë, leta mosikë, kekën të shte se, masë më lindi dhe unë e zinin e të zinin, dhja unë prit një, kam pritu 4-5. Ti e për lindje me cezariana apo naturale? Si me ndonë, si është më mirë? Naturale. Për normalisht. Në kishë parasysh edhe ti, kur të vi momenti ytë. E dhe kur kam pritur lindje me binjake, kam pritur vetë, kisha vitin e dy të punës, me gjithë sakripica këshu, vazhdoj marë mikët, miku më tha që ishe gruja me pali me moragji shumë këshu, i bera gjithë mjekimet, e alash aty mora miku, më tha shumë këshu, fëmit më lindë të dy, po kam i qikë gruja me... Moragji, po. Ka patur shumë rastet të vështira. Vetëm, ja, ate kam pas rastet tjera ashtu, se ishen dy binjak edhe
Kur sot në maternitet pritet vetëm një nga mjeku, s'ka mamia vetëm shuesht. Mjekët i marin gjitha. Sot ka dhe më lehtësira, ju keni punuar ndoshta edhe në kushte më vështira. Kemi punuar në kushte shumë të vështira, Rudina, shumë të vështira. Rregullova gruam, më tha miku që gjithë ampulat tha që do bështa, ndihmë grua sa do delesh në tavolin. Aty tha se s'dije si merrte puna. Edhe ne ishim brenda. Nga 7.000 për i të mbesat e tu s'ke pritur asnjë. Nga 7.000. Ndërsa kur ka lindur Kjara, bitri ka lindur Kjara, unë isha në punë aty, se materniteti isha në pediatri, të fëmijët e vegjël punoja. Edhe kur erdi Kjara, erdi ky nipi aty, pa mua tha, ka ardhur Blerta për lindur. Uaj, thash unë. Më mirë telefon që një tezet pasaj. Uleta, përsa bëndi ka rëtë Blerta që dje, thot në orën 2, një ditë për para. Edhe i thimë, po unë nuk di gjë, një të marë grykë se nënë, drejtë e maternitet, aty, pasaj, unë lindi kjo, po nuk në jam brënda. O emocionuar. Është vështirë në atë raste, ku je implikuar shumë emocionalisht vetë, sepse është njëri u, mësë që është një një patjetër, patjetër. Mja beri më në ahet, do putësh vetë në kamon. Ta një mesaj së surpriz, vetëm për ty, Gjyshe Leta, vetëm për ty. Da ndjekim pak, e shojmë. Dolim t'i thonim në Laletës që ajo është shumë e mira, në gatuan gjithmonë ushqime të mira dhe sillet shumë mirë me ne. Dhe e duam shumë. Përshëndetje Nona Leta, jena përriti shumë se të vitë në Itali. Ne du shumë jenona më e mirë në botë. Listo. Jenona më e mirë në botë, të thonë një patë. Jenona më e mirë në botë, të thonë një patë e italisat, se duke nga italishtja pak. Gjyshe e lumëtur, gjyshe e knashur, gjyshe që pa me dhe foto ndryshme në fakt, po ndoshta s'patëm shumë kohë për t'i komentuar, pa ato momentet kër me Kjarën e kem suar pak të gatua, shuket diti, kem suar të bësh bërek, se kishim foto të ndërko. Bërek, për ato videon që kemi realizuar, po, më vonë nuk e kam tentuar më. Ke pas publikuar dikur video me Gjyshe, në kohën e pandemis, më pas ke reshtur. Përgjithsisht publikoja, kam patur një kanal në YouTube që publikoja video të ndryshme. Dhe në njërën prej videove që realizova, zbulova në një tjetër talent që ishte Gjyshja ime. Që nga e talentuar vërtet. Dhe bëra pjesë të video. Unë urej që tjetër të fillimi këtë tani, edhe ta kemi më shpesh edhe në rrjetet sociale Gjyshja, sepse që ka një Gjyshja shumë speciale. Një Gjyshe shumë e mirë, edhe një Gjyshe cila duke që është përshtatet me kohën, updatuar me kohën në të gjitha, kështu që dërsa me një eru përshtat me festën në Halloweenit, jam e sigur që në rrjetet sociale do përshtatet me qëpar do kishte një sukses të vërtet. Gjyshe Leta, unë nuk knaqja shumë që të pata sot në studio, knaqja që të njoha, sepse duke që një Gjyshe shumë simpatike, edhe për të admiruar edhe njerë, për nga forca, fuqia, këthjellësia, energjia, kështu që komplimenta pa fund. Kuroj shëndet, jetë gjatë, me shpirtin mbushur plot, me dashuri, me nipër e me mbesa, e me stërni për tani, duroj stërni për jetë, dhe ca vite të presë stërni për jetë. Dhe falenderoj shumë. Falenderoj, e dashur, falenderoj shumë Kjara që ishte sot me ne. Kuroj të shkuqesh, në shdoj gjë që do të bësh edhe në vazhdim, ishte kënaqësi që u pata të dyjave sot në studio. Kënaqësia është gjithë ajo. Ka që bukur e mbesës me Gjyshen e saj. Faleminderit. Faleminderit. Ke një publik shumë të mrekullueshëm, vetë mrekullueshme. Faleminderit. Jemi shumë kënaqur dhe ne të shikojmë mirë pas herës. Faleminderit shumë, më vjen mirë që na ndiqni. Faleminderit, ju uroj më të mirat, shëndet edhe mbarësime të tuaja. Kemi publicitet, kthehemi shpejt. Faleminderit.